Përshëndetje, mirë se vini në videot e mia. Unë jam Rea dhe ky është kanali im. Dhe siç e keni parë nga emri i videos, sot do të bëjmë flokët kacorella pa i djegur. Unë në fakt ky është floku im që nuk i kam bërë asnjë gjë. Në fakt do i kre. Dhe do të tregoj një metodë që në fakt janë dy metoda që do bëj tani. Në fakt metodën e parë me dy topuza, unë kam bërë dije në darkë dhe videon e kam xhiruar sot në mëngjes rezultatin. Thjesht nuk isha xhiruar dije në darkë, nuk e dija më kuptuat, kurse sot do bëjmë metodën tjetër që unë nuk e kam provuar asnjëherë, por e kam parë në YouTube dhe thjesht më duhet një mëngjes kjo. Dhe do bëjmë kacorella. Unë është hera e parë që do e provoj këtë metodë dhe do ta provojmë bashkë dhe shohim rezultatin nesër. Kurse tani do të tregoj metodën që bëra sot në mëngjes që dal shumë e bukur. Në fillim krejmë flokët që të jetë më i butë dhe do ta bëjmë kështu. E marrim nga balukja dhe e sjellim poshtë duke marrë njëkohësisht dhe flokë. Unë kam më shumë se 5 vite që përdor këtë metodë dhe floku im është, o zoti madh, ka një shumë i shëmtuar dhe kjo metodë në fakt sigur e rregullon pak. Dhe është e thjeshtë. Ja, e bëjmë kështu. Duhet të kemi shumë kujdes në fund, sepse duhet i kapim mirë, sepse unë kam pak të diegur për veten time dhe në qoftë se nuk i kap, do rrinë si drejtë si shkop. Edhe e kapim kështu flokun, fundin, keni kujdes gjithmonë fundin. Okej, e kalova. Edhe e lidhim. Tani, këtu flokun të lini këtu në mes, do me thëmë të lidhësen, që kjo mos të iki. Okej, kështu do bëjmë edhe titrën. E taran, si Mickey Mouse. Edhe kështu, ky gaxhë modelim çdo mbrëmjeve dhe babi nuk e di se ç'më thoshte një gjë që nuk po më vjen në mendje. Një personazh, më nuk po më kujtohet. Mendoa shumë herë, ma ka thënë se më nuk po më kujtohet tani. Nëse. Tani unë do t'i sa po i bëra, as 2 minuta nuk kam që i kam bërë dhe do i heqë, sepse do bëjmë atë metodën tjetër dhe do shikoni se si ka marrë formë që me për 2 minuta marrë formë. Shiko? Që ju beton që 2 minuta kam. Ja, tani që po të gjeronim. Dhe është më mirë t'i mbash, në qasë nuk e mbani, do me thënë një natë, mund të mbani 5 orë, se 2 orë, prapë e japin rezultatin e gjatë nësi kur fjetë në gjumë, dhe vëzivam prapë dhe të reguam gjesën tjetër, por jo, e të reguam brenda 2 minutash, dhe është kërë rezultati. Mendo për 2 minuta, ju e patë që fra plokë, shë bukur ka dalë kjo? Prandaj, për mendimin tim, kjo është në të shumë e mirë. Ja, e që mbe këtë tjetëra, mund të bëni dhe tre topusa, por nuk do flini ratë. Por në qofë se jeni në shpi, do me thënë në qofë se do i bërë një gjesë për më mbrëmje, mund t'i bërë një tre topuza nuk asë që, në qofë se nuk do shtrijeni. Ky është rezultati, që nuk është një rezultat shumë i mirë, por rezultat për 2 minuta. Unë nuk kam dak, po të keni dak në shpi dhe t'i bërë një, mund të bëhen e për një orë, mund të dak një shumë bukur. Në tani do bëjmë atë metodën e famshme që kam parë unë në YouTube. Tani, inshallah nuk vënojmë, si se kam parë asnjëherë. Dhe duhet të marrim vetëm një si kjo. Dhe do ta mbajmë këtu te koka. Koka këtu dhe duhet dhe një kapse floku që të ketë një pik ku të qëndroj. Ok. Tani. Afërsisht e njëjta është, po thjesht do ta kemi flokun për poshtë. Tani do kapim këtë si që kapëm që parë. Edhe apo si shtu kështu jo kështu ishte kështu ishte do kapim këtë dhe do marrim flok jo nuk ishte kështu së më më që ishte apo kështu nëjse unë do e mbëj si e mbaj të mënd më tuk i ja e kujtova do marrim këtë dhe do kapim kështu dhe ja opa edhe do marrim flokun tjetër pjesën tjetër e do t'i rrotullojmë së bashku. Po ja dalë shumë shumë mirë.
kishim kacurela të bukura. Dhe me që po pres nese në mëgjes t'i shof dhe rëtullojmë këto një posisht. Në qofë se kene lak në shpi do dalin super super bukur, po nuk kam lak. Ok, një posisht në marrë në floka. Dhe të spekali do të një. Ok. Dhe arruja që është po asaj të dera që po qanë, sepse do të iki gjithmonë ku jam unë. Wow, të bëse se do dalin super! Ok, marëm gjithë të tufën këtu. Edhe e kaloj. Edhe ok. Jo. Qëfar po bëj? Dhe kështo. Ok. Tani, në duhet lisa që ta lidim. Ju mund ta bëni me çfarë të doni, thjesht të keni një rrip të gjatë si kjo. Festoj se do dalin super. Dhe ka dalë kështu. Ka dalë me diç po më pëlqen. Edhe si model flokut të ishte një lice bukur, do me të në t'i kapi kështu. Ta kishim të bukur, thjesht të zezë të shkurtër. Bilë të shumë bukur, apo se ta bëjmë një shamit të pulqe. Në të me këto shamit, me këto shaje që lidhëm edhe këtu, do të thimë të shumë bukur, dhe e bëj. Dhe eksperimentoj. Tani që e mësova, ok, kjo mbrava, zbesu të këtar shumë mirë, do të dalë i thjesht më onë dhe poshtë. Ne të bëjmë pjesën tjetër, që në ka ngellur. Si që morëm, është rezultati, unë besoj se do dalin shumë kacorela dhe jam shumë lumtur që e provova për herë të parë me ju këtë gjë. Gjithashtu unë do bëjmë gati për tjetër gjumë, sepse është ora 11 e natës, dhe do përdor këtë maskën e natës, nuk e di a duket aty. Që do dalë këtu ku e kam lerë. Që kështë e një qëfim shumë të mirë, 6.000 lek, në sa më bajmë. Do të aplikoj në pëtyrë dhe në faktë është shumë e mirë. Më duke që është korane, sepse të ka i vëndi ku shqitën këto njëra korane. Në vëse se dhe maske dhe korane, nuk është që përdo një gjemë bërra, po dim. Edhe dhe aplikojnë në fëtyrë. E kam provuar dhe disa herë në përpara, dhe është shumë mirë, sepse kam bërë fëtyrë shumë të pastër. Okej, dhe i sa më të bëjtë gjëmë, dhe gjasme të sigur të flenë gjumë. Barova. Shifemi nesër dhe shofim rezultatin. Hej, mirëmëngjes. Tani jemi në një ditë tjetër dhe ju e pat në darkë që më bëra dy topuza ka stile për të bërë kacurela dhe do shofim rezultatin. Këto kacurelat që do bëj unë a do shkojnë me veshën që e gjasë me sigur është me në një rast dhe për make-upin që e kam bërë pak të rëndë për veten time sepse nuk është se e bëj kështo. Dhe në fillim të heqim këto kështë dhe kanë dalë mirë. Ma mirë më dalin zakonisht, por të shofim. O, sa dritë e mirë erë dhe tani. Ok. Në që bukur. Ok, në të t'i regullojnë dhe me kërërë. Heqim dhe pisën tjetër. Ok, s'ka dalë shumë bukur në krasime këto. Dhe i hapëm pak me në dorë. Edhe pjesën tjetër. Unë gjithmonë kështu i bëj flokët me topuz, për jo do shikoni dhe disa mënyra të tjera si si mund të bëni kacurela. Në të shoh pak të cyra.
edhe i hapim. Shëndetje. Kam një lajm jo shumë të mirë, domethënë për videon, sepse u zgjova në mëngjes dhe xhirova gjithë të procesin kur hoqa ripin, por karta nuk po punonte dhe nuk po përshtatej te kompjuteri, dhe kështu nuk mund ta hedh dot. U trishtova shumë dhe jam shumë lumtur që gjithë procesin e ndjeshëm e kisha hedhur në kompjuter dhe e kam bërë gati, thjesht do t'i ngjis këtë. Dhe thjesht dëshiroj që të shikoni rezultatin e vlogëve tani, që ora është 3:30 dhe unë e hoqa ripin në orën 10. Dhe shpresoj që t'ju pëlqejë rezultati, mua më pëlqen shumë, ta dini ka kaluar dhe ka shumë orë. Ishte shumë e lehtë për ta hequr ripin. Njësoj si e vendosëm, por nga poshtë. Ishin shumë herë më të bukura në mëngjes flokët, por edhe tani bukur janë. Dhe unë në fakt u mërzita shumë për gjithë këtë gjë, por pastaj thash nuk ka asnjë gjë, ne unë do të tregoj rezultatin, dhe këtu kam disa foto. Po. Që bëra në mëngjes, më pëlqen shumë kur e bëj kështu dhe dalim fotot. Unë ngjis vet fotot, nuk është se i bëj me magji, por më pëlqen kur e bëj. Dhe kështu flokët e mia. U bëra shumë e bukur në mëngjes, prandaj dhe nuk kishte qef fati që të më shikonit ashtu. Këto baluket kanë marrë pak onde, që mua nuk më marrin kur, dhe më pëlqen shumë dhe në fakt koto më rezita, sepse unë do t'a vëj gjithmonë atë proces, edhe ju gjithmonë do t'a shikoni, sepse do t'a nxjerë gjithmonë, sepse do t'a se me t'ma dhe do bërtas që është metoda më e bukur për të bërë flokët kacurella. Ne janë shumë e lumtur që e provova, sepse në njëherë i shikojmë këto metoda dhe themi, ha, më mund nuk funksionon. Njerëz, funksionon, duhet i bëni. Që bëni, shpejt. Merë një rip, ose kam parë që mund ta bëni me geta, me çorape, me çfarë të doni, thjesht jetë një rip i gjatë. Dhe kështu jam shumë e lumtur që ndava eksperiencën time për flokët, si të bëni flokët kacurella. Dhe gjithashtu kam marrë edhe komente nga vajzat që më ndjekin në Instagram, që Rea raftin kur e rregullove bërë edhe një video kastile edhe e kem bërë kështu. Po, njërë, se kam bërë shumë e mujë. Kam për shumë rëmoj, seriosisht kam për shumë rëmoj. Më vjen qef kur shikoj videon time që e kam rregulluar, por nuk po mbaj që të çojm ta rregulloj. Tani kam edhe seminar në një lënd që bëjmë tek juridiku. Edhe do të them vetëm miru pafshim, das nuk kam mësuar fare për atë lëndën, sepse jam marrë me atë në tre qikarte, që aq ma acaroj, për njëse mbaj qëtësi. Dhe isha la ta një qëtë gjë shkon mirë, nga telefonit e hidet në kompjuter, dhe nga kompjuter ta hete programin që unë editoj video, që e kam thënë shumë herë, është Filmora. Unë do t'a lëndë këtu emrin, sepse më keni pyetur shumë pa fund, por unë e them gjithmonë, dhe dua që të shkoni në videot e mia dhe ta merrni vesh këtë sekretin e vogël. Dhe kështu flokët e mia. Tani duhet t'i ke mirupafshim dhe faleminderit që ndiqni videot e mia. Nëse dëshironi, ju ado zemra, mund të më bëni like videos, koment dhe me të gjitha të më ndiqni. Më bëni subscribe këtu poshtë, apo shkëtej. Duhet jetë këtej. Të duhet këtej. Tek, like tu, koment nëse dëshironi, çdo gjë. Se po bësh shaka, thjesht shpresoj që t'ju ketë pëlqyer dhe ta shifem në videot e tjera. Okej. Tani duhet t'i ke. T'i ke? Dhe ke se më një seminari edhe do rikë shumë. Thjesht do shof, do hyja aty, asë gjë nuk do bëj. Me siguri do hapë klasën, do bëj një një punë. Nuk kam mësuar, please. Ja, floku im, ishte më bukur mëngjes, më bisone. Okej, ika, mirupafshim, shifemi në videot e tjera, ciao!